31 tetori është dita ndërkombëtare e kursimeve. Sot është pikërisht 100 vjetori i caktimit të kësaj date nga Kongresi i parë ndërkombëtar i bankave të kursimeve të mbledhura në Itali. Por sa kursime kanë shqiptarët? Sipas dhënave nga Banka e Shqipërisë, pjesa më e madhe e kursimeve të shqiptarëve janë në valutë, kryesisht në euro. Totali i depozitave në vend është afërsisht 12.7 miliard euro, nga këto 7.5 miliard janë në monedhën europiane, ndërkohë pjesa tjetër në lek e dollar. Kursimet kanë ardhur në rritje vitet e fundit, por vlera tyre është shtuar kryesisht nga të pasurit, ndërsa një tretë llogarive janë bosh. Në raportin vjetor të Agjencisë së Sigurimit të Depozitave thuhet se në fund të vitit 2023 ishin aktive mbi 2.6 milion llogari në sektorin bankar, por 34% e këtyre llogarive nuk kanë para. Konkretisht, vitin e kaluar, 898.328 depozitues i kishin llogaritë e tyre nga 0 deri në 100 lek, ndërkohë që mbi 1.6 milion depozitues kanë në llogaritë të tyre nga 100 lek deri në 2.5 milion lek, dhe vetëm një pakicë e rreth 4% e depozitueve kanë peshën më të madhe të kursimeve në sektorin bankar. Nga të gjitha institucionet bankare, gjatë kësaj dite bëhet thirrje për të kursyer, ndërkohë që një vëmendje veçantë i kushtohet edukimit të brezit të ri me nocionin e kursimit, dhe studimet e tregut dëshmojnë se qëndrimi i fëmijëve ndaj paras përcaktohet në moshë shumë të hershme.